Emine? Që e bone? A më ju quve të njeri? Jo, ko dhe më t'jem qu, valla. O, vallahi që. Do bilmet që aty më nuva me rahatu. Veç lëm jam. Lëm, lëm, më ka këpu trupi krejt diçka. Qysh gjithë natën nuk shtina gjumë sy. Rrotullova neje, rrotullov kneje, i krejt deknit, qa më kanë dekë, rani kum po ndër. Hajli kuft. Bash hajli kuft, valla. Të menu natën, të që me gjithka. Ajo qikë të ka bërtit, në kupë qiellës. Pse o trem, ha? Aj. Me sa e kum një edhe unë një farë zoni natën, po. O, vallahi, të quva shpejt. Kur hina në supë, cojt ish pas shtre. E kojke që aty. O, me vajsën më rinë kur gjo, po, në të konë, në të konë, se pak e ka lypë edhe aje. Ka lypë, e ka lypë, po. Po ku pe debre njeri që e ka lypë? Po e ka lypë, ai grua se duhet me toleru pak, me toleru pak. Be që shkëqër një veç grotë me milon, faj Allahile. Edhe jo burrat forc, veç mas punëve, mas shpije, mas ora, mas. A, vita të punu, më në sop, që fete kum bo. Ej, me grotë juve dy fjallë që që do tybe nuk i falni as me najt pak e me vet pak që ka nevuje. Ku me ditë për çka janë. E djali? A qu? Djali? Lerimi, a qu? Vallahi ti njeri.